Kryesuesi i Kuvendit të Prizrenit, profesor Dr. Simir Krasniqi, sot ka ftuar mbledhjen e jashtëzakonshme që mbahet më 25 qershor 2026 me të vetëm pikë shqyrtimi dhe miratimi i kornizës afatmesme buxhetore për vitet 2027-2029. Në këtë mbledhje prezantoi dhe kryetari i komunës Shaqir Totaj dhe nën kryetari Kujtim Gashi, si dhe drejtor ekzekutiv. Për pikë referoi Lulzim Sulejmani, zyrtar i lartë financiar nga Drejtoria e Financave. Kemi përgatitur një buxhet në bazë të kushteve dhe rrethonave të cilat janë financat e komunave, jo vetëm komunave së Prizrenit, por të gjitha komunave të Kosovës. Sipas qarkullës parë, për vitin 2027 kemi një buxhet 79.118.941 euro. Sipas analizës tonë, ndarjet në përkategori ekonomike janë bë sipas kësaj renditje. Paga dhe meditje 32.534.278, subvencione 5.713.495, malla dhe shërbime 15.730.224, shpenzime komunale 1.405.299 dhe investime kapitale 23.735.681 euro. Lidhur me këtë pikë, pastaj fjalën e mori kryetari Totaj, i cili tha se vetëm Prizrenit i janë marrë 17 milion. Veç Prizrenit, nga viti 2022 deri sot ju kanë marrë mbi 40 milion euro, e veç për këtë vit 17 milion euro te etash edhe janë në pritje, janë 1 milion e gjys. Normal që gjitha këto veprime shkaktojnë pasoja. Veprimet mund të jenë të njëhershme, po pasojat nuk janë të njëhershme. Pasojat janë afatgjata dhe na përcjellin për një kohë. Kam pas pyetje për qytetarëve, a su kry mua ajo kontratë kolektive. Realiteti është që kontrata kolektive është për para përfundimit, mirë po mjetet që janë marrë për mbulimin e obligimeve ndaj kontratës kolektive kanë lënë zbrastin diku tjetër, edhe tash obligimet që ka komuna ndaj kontraktorëve, ndaj bizniseve duhet të mbulohen nga buxheti të cilin ne aktualisht e kemi këtu për me votu. Do më thonë, mjetet që janë marrë për kontratë kolektive kanë lënë vakum, tash qatë vakumin na duhet me mbulu, e kjo rrjedhimisht na pamundson për me pas projekte të reja, të cilat projekte kishin me adresu, s'po tham kërkesat për nevojat e qytetarëve. Pastaj ju la fjala kuvendarëve duke filluar nga Haziz Hodaj, Shqipe Shatri, Qemal Krasniqi, Shukri Qoni, Sevilaj Hapqi, Karanfil Hajgjillari, Sevil Kazaz, Agim Muqaj, Dafina Alishani, Petrit Hoxhaj, Bajram Kasrati, Sefedin Ismailaj, Ilir Gashi, Eldis Sabazi, Arjanit Berisha, Adem Shabanaj, Albulena Halimaj ngritën çështje të shumta buxhetore. Korniza është dokument orientues që nesër, kur të aprovohet buxheti, mu bazu në buxheti vjetor, mu bazu në qëtë kornizë. Që kjo është brengose, që na duhet mu bazu në qëta dhe nuk mëj me ndryshu ma tepër se 30% kësaj kornize në buxhetin vjetor që e aprovojmë nesër apo pas nesër, kur na vjen koha. Mjetet të cilat janë marrë nuk kanë qenë destinume për kontratë kolektive, kanë qenë destinume për operator ekonomik. Nga pamundësia që me ato mjetet të kryhen obligimet ndaj operatorëve ekonomik, për shkak se janë marrë për kontratë kolektive, tash me mjetet tjera duhet mi kry obligimet ndaj operatorëve ekonomik. Pas të votojmë kornizën afatmesme buxhetore për vitet 2027-2029, ndjej obligim që të paraqes disa kërkesa dhe vretje me shpresë që ato të shërtohen seriozisht dhe të reflektohen në planifikimet buxhetore. Të ndërtimi i Prockës në fshatin Randobrav, sepse me të vërtet një lagje vuajnë nga kjo Prockë për shkak se brenda vitit ndodh 2-3 herë që vërshohen shumë familje, prandaj është shumë e rëndësishme. Kam bërë një kërkesë për më ndërtu mbi fshatin Mazrek, ekziston gurra Mazrekut. Ajo gurë ka ujë sidomos shtator deri në prillën maj ka, korriko dhe gushtin është që ka pak. Me një investim të vogël aty bën një rezervuar i madh që kanë me pas ujë me rame të lirë, pa pagesë. Ata marrin ujin për Nashecit, prej Gorozhupit e deri në Krajk, pin ujë për Nashecit. Binanın inşaatının tamamlanabilmesi açısından son derece yetersiz olduğunu ifade etmek istiyorum. Günümüz inşaat maliyetleri dikkate alınırsa
Bu bütçeyle kültür merkezinde kayda değer bir ilerleme. Fatkeqësisht ky dokument më shumë përmban dëshira dhe deklarata politike sesa planifikim konkret dhe zhvillimor. Kur e lexon këtë dokument, gjen 10 herë fjalë të përsëritura si gra dhe burra, apo gra dhe vajza, apo burra dhe djem, se që ka dash me thonë autori, vetëm ai e din. Vetëm po I lexoj disa fraza të shkruara në dokumentin bazë të kornizës buxhetare. Projeler net olarak neyin, ne zaman ve ne için harcanacağı belirtilmemiş. Donörlerle finansman için 200.000 euro ayrılmış. Ancak herhangi bir spesifik projeden bahsedilmemiş. Belediye müdürlüklerimizin hali hazırda görüştüğü donörler veya işbirlikçileri var mı? Ne gibi projenin yapılması hedefleniyor? Bunu bilemiyoruz. Është fjala për ujtë pjesë, edhe ky e kam thënë disa herë, është një projekt I komunës në të cilën ka investuar vite më parë dhe ka marrë shumë për një shumë simbolike. Ajo shumë nuk është atë shemose që komuna s'ka mundësi ta realizon. Mendoj se këtu urgjent duhet të trajtohet kjo. Kisha për ta votuar në rast se më premtoni sot këtu publikisht se këtë problem për këtë vit se po s'po vitin tjetër të destinuar na shumë mjetër që kanë potencu 3-4 herë. Nuk e di kush e ka përgatit këtë dokument, po është shumë jo serioze me japru legislativin një dokument me kaq gabime, me kaq fjali të pakuptueshme, edhe me kaq keq përdorim të burrave, grave. Ju më duket e keni keq kuptu buxhetimin e përgjithshëm gjinor. Buxhetimi I përgjithshëm gjinor nuk është sa herë e përdor termin burra dhe gra. Buxhetimi I përgjithshëm gjinor vjen mas pari me pas sensitivitet në çdo aspekt. Tu nis prej ekzekutivit, të cilën vetë ka shkel përmbutimin e tij, e pastaj me komisione, me gjitha këto tjera. Mi bo shumë kërkesa për nga ana e Vrinit dhe nga Vemir, po nuk janë para parë. Thjesht unë kisha pyet pse s'paku nuk janë bën si kode të reja, sigur që janë bën në për shumë projekte tjera të cilat kanë pas këtë dëshirë. Një kërkesë konkrete, një pjesë e konsiderueshme e lagjës së re në zonën pranë Varrezave, ende nuk ka furnizim me ujë të pishëm. Prandaj kërkoj që urgjentisht të realizohet kyçja e kësaj lagjeje në gypin kryesor të ujësjellësit. Župo je planirano po 200.000 evra za svaku godinu. Međutim, I dalje nemamo jasne definisane projekte, prioritete niti dinamiku njihove realizacije. Qa po bënd me Bilushën? A pe japin menaxhim Dragashit, apo pe bëjmë një vendim për 74 fshatrave të qytetit ton, në asnjë pikë, në asnjë program nuk është përmendur fshati Bilush. Sidomos ju, kuvendar, zotri nënkryetar, zotri kryesues, e dini problematikën e këtij fshatri. Punu. Asnjë sqarim. Ku jemi me borxhe? Hajde, nuk po dim sa kemi borxh ndaj kontratës kolektive, nuk mujna me di sepse janë proceset gjyqësore. Po sa borxhe I kemi operatorëve ekonomik? Prej 23 milion eurove që do t'i ndajmë për vitin e ardhshëm, sa prej tyre do shkojnë me shly borxhin ndaj operatorëve ekonomik? Nuk ka një vizion të qartë se ku e marrim dhe ku e çojmë për 3 vite me këtë kap komunën e Prizrenit. I potrebe koje godinama čekaju na rješavanje od puteva, vodovoda I kanalizacije, pa do ulaganja u obrazovanje, sport I druge javne usluge. Zato tražim da se u narodnom budžetskom periodu obezbedi više sredstava za ove sredine I da se njihov razvoj tretira kao prioritet. A ta kthejmë krejt buxhetin. T'ja japim Albin Kurtit, le ta merr Albin Kurti, le t'i runë çto paret, çti buxhetit të Prizrenit, se I vynë për zgjedhje tjera, le të blenë vota prap, ose le t'ja jep Xenit Albin Kurti, le t'ja jep Xenit edhe Xeni le të del atje në shesh, le t'i mohon faktet historike të masakrave, le t'i mohon faktet historike të betejave, apo e bëjmë qëta, nëse kjo është propozimi juj. Me gjendjen që po e paraqitni, me të vërtet nuk e di, ama nuk e di a ekziston në I vend në botë, në kretë botën me marë, nuk e di a ekziston në I vend qysh ju po e paraqitni Prizrenin. Nuk po du me përmen asë një shtet prapambetur, se nuk e di a ekziston diku një vend I tillë. Me thonë që fjalimi I kryetarit më pëlqej mas shumti.
sepse e pranoj realitetin. Komuna e Prizrenit është në borgje. Arjanit, 74 molla, s'ki ku i merë. Edhe me e deshifru, që ato që po e dëshiron ti me deshifru. Nuk ki ku i merë, vëlla. Se ki projekte, cilat janë prej 2023-ës, 2024-ës, pa përfundume. Nuk ki bugjet në damë për to. Nuk ki ku me marë bugjet. Zyrtari kryesor financiar duhet me së qaru që punë. Mi tregu qytetarit komunës Prizrenit, se komuna e Prizrenit nuk ka bugjet. Këta me molla, për me thjeshtu është, po më nona mja u thjeshtu, edhe qka në animon neve Albin Kurti, pobre në animon shumë, jo neve, Kosovës i animon shumë, që të pare burë për vitra, për fushat, me do për kontratë kolektive, ish harru kjo punë në 2022-ën, po hajde se ka bo 23, 24, 25, 26, sot bërle ta bënë edhe harrohet kjo punë dhe nuk kemi nevoj me i bo ma këto diskutime. Mësimet moderne sot nuk mësohen me molla, po mësimet moderne sot mësohen me pare dhe besoj një pjesë e mire vëvë se kuptojnë këto. Shumë ma mire kuptojnë me pare se sa me molla, e para, e dyta, nëse që ka të shumë po i vjen keq lëvizjes vetë vendosje për projektet në Prizren edhe për komunën e Prizrenit që nuk ka bugjet për realizimin e projekteve, atëherë shumë e thjesht është, sepse këta e dinë dhe duhet me ditë që se cila rrugë në komunën e Prizrenit dhe gjithku në Kosovë mund të realizohet edhe prej projekteve qeveritare. Pas të gjithë këtyre diskutimeve, nën kryetari komunës së Gashi me këtë rast të sqaroi lidhur me qarkurën bugjetore. Ai pastaj dha dhe arsyetimet e kësaj kornize bugjetore. Vetëm shipën propozimet që i ka bo, ja e bona në farë për logaritje shtu të shpet, dullë 3 milionerë. Nëse 41 kuvendar kanë propozime tila, po më duket bëjnë 123 milionerë. A bugjeti komunës për një mandat është në kapitalit dikun 100 milionerë. Prandaj du të me pos qartë që jo gjithmonë propozimet me vend t'jujat mujnë me u akomodu në bugjet. Lashuk ka ngrit disa çështje edhe në komitet të kemi diskutu, vërtet është çështje me rëndësi me u hartu projekti impiantit Ture Evzeza. E kum diskutu edhe ma herët i kemi pas tim, po pse se kemi para pa me shumë e thjeshtë. Nëse mesatarisht impianti mund me kushtu 15 milionerë, që kushten edhe ma shumë, jam në sigurt, vetëm artimi i projektit, soj projektet zakonisht kostoja e artimit projektit shkon me përqindje në raport me investimin. Nëse investimi është 15 milionerë, na po shkojmë te përqindja më ulët e artimit në projektit që është 3% deri në 7-10, po shkojmë me 3% është 450 mijë. Do më thonë vetëm më artu projekti. Gjë që jam shumë i bindet që është edhe më nëllët, tash qatë 450 mijë nuk e kem. Edhe për ata është e pamundër me bo në vitin 2027. Të pranishëm ishin 35 kuvendar dhe për miratim ishin 25 kuvendare. Rizam Holding, fabrika e re e bllokave Izoblok, Krush e vogël. Me Izoblok ndërto dhe për pompa mos harxho. Ndërto me Izoblok të ri, 25-shë.